Me ja ku jemi tani për të vazhduar me bisedat tona dhe do të flasim për një temë që besoj duhet na bëj të gjithëve të vëmendshëm edhe t'i kushtojmë vëmendje sepse bëhet fjalë për regjistrin kombëtar të autorëve të krimeve seksuale. Është nisën tani më që është marr dhe dëshira dhe qëllimi i tyre është arrin tek 20.000 firma deri në datën 30 tetor. Pra, koha është paksa e kufizuar dhe duam që këto firma të mblidhen natyrisht dhe ne kemi ftuar sot në studio disa prej nismëtarëve të saj nga komuniteti Worldwide Women, është Jesse Sheu dhe Angela Quna, e cila, të cilat janë me mua këtu në studio dhe për të zhvilluar një bisedë për të kuptuar më shumë rëndësinë e këtij regjistri dhe pse ka ardhur, si thua, kjo nevojë tani më për të plotësuar. Vajza, faleminderit që jeni në studio me ne dhe më tregoni pak më shumë. Ne ju kemi njohur që në ato protestat e 4 qershorit kur ju protestuat dhe ishin, si thua, ishit një ndër ato që organizuan protestën e 4 qershorit në lidhje pra për protestuar kundër dhunës ndaj grave dhe abuzimeve seksuale. Tani po ndërmerrni një nismë tjetër. Na tregoni pak pse e morët këtë iniciativë edhe ku jemi deri më tani? Pas protestës së 4 qershorit, pas sensibilizimit që donim të arrinim tek shoqëria, menduam që ishte nevojshme një nismë ligjore, siç është krijimi i regjistrit kombëtar të autorëve të krimeve seksuale, sepse bashkë me 27 organizata të tjera që vendosën të bashkohen edhe të marrin këtë nismë ligjore. E pam të arsyeshme duke qenë se kjo gjë është edhe në shtete të tjera, si në Amerikë, në Angli, edhe në shumë vende të botës dhe funksionon. Ky regjistër ekziston tek ne, por nuk është publik dhe i aksesueshëm nga të gjithë. Është një mas parandaluese dhe ky është edhe qëllimi që mos përsëriten rastet edhe mos të ndodhin. Duke qenë se autorët do të jenë të aksesueshëm për të gjithë dhe fillimisht nuk do të punësohen më në institucione siç ishte rasti i shkollës, i rasti fatkeq i vajzës në Babru, ku roja e shkollës kishte kryer këto vepra penale. Dhe prandaj vendosëm që të marrim një nismë ligjore. Angela, përpara se të kalojmë tek Blendi, gjithashtu ai do të bëhet pjesë e bisedës sonë. Më tregon diçka, si ka ecur deri më tani ose sa keni arritur që ta përcjellni këtë mesazh tek njerëzit dhe për ta bërë të kuptueshme që sa i rëndësishëm është ky regjistër. Atëherë, në fillim ka qenë pak e vështirë, pasi domethënë nga që ne dolëm direkt në terren duke mbledhur firma dhe nuk është se kishim një mbulim nga media për shkak që të prapte fjalën, duhet ta shpjegonin vetë, kjo ishte pak e vështirë. Me kalimin e kohës pastaj ka pasur edhe njerëz që sa shihnin fjalën dhunë dhe thonin peticion kundër dhunës, afroheshin dhe ishin shumë gatshëm të firmosni. Pastaj ka pasur edhe të tjerë pak më skeptik që duhet të shpjegosh më shumë, ndoshta ti lexosh edhe pjesën mbrapa që është e shpjeguar nga ana ligjore. Pra ka qenë ky impakt i parë. Mirë, do doja të bëja pjesë edhe Blendin në bisedë sepse bashkë me Blendin në protestën e 4 qershorit ne kemi qenë atje dhe kemi mbështetur natyrisht qëllimin e protestës dhe e kuptuam shumë mirë që ishte diçka për t'u marrë seriozisht. Blendin e tham dhe pak më herët që kjo ishte një nismë që duhet ishte marr pak më herët. Në fakt i solli eksperjenca në Amerikës gjithashtu. Si mendon? Mendon që ka ardhur koha që vërtet konkretizohet kjo nismë dhe të kthehet në një ligj vërtet? Po, absolutisht që ka ardhur edhe që ka kaluar, e vajzat janë dëshmitare të kësaj. Gjisma e këtyre natyrisht kërkon mbështetje, ajo çfarë nuk diskutohet është që këto krime janë diçka tepër e rëndë ndaj personave e viktimave të tyre, ndaj të cilëve kryen. Shpeshherë kemi të bëjmë me mosha të mitura apo të rinj, vajzë, njerëz të pambrojtur, jemi në situata ku përveç se që është një krim pra që ka njërin që e kryen dhe tjetrin që e ka përpastoj, ka gjithashtu edhe një situash të viktimizimit të atij që është subjekti i këtij krimi. Kështu që patjetër që duhet të jetë ky regjistër, siç është gjithë botën, na tregova ti mund të hyje online në një vend huaj dhe të informohesh se kush në lagjin tënde ka kryer diçka të tillë, kështu që kjo do të ishte mendoj unë nga shumë prindër njerëz edhe këtu tek ne. Po ajo çfarë unë kisha pyetje për të se cili ka qenë autoriteteve. I dëgjova pak më herët Jesin që thanë që një regjistër i qarshëm ekziston por nuk është publik. Doja të pyesja pra, po kërkojmë ne që ky regjistër të bëhet publik edhe të gjithë mund ta shikojnë se kush është atje dhe autoritetet. Si ju kanë pra si janë pritur ju? Qartë. Pra e qartë pyetja Blend. Pra pikërisht pra atë çka Blendi ju pyeti. Çfarë mund të thoni konkretisht? Se si kanë reaguar autoritetet? Ne mund të themi dhe a do të bëhet publik? Po e pyse Blendi pra pikërisht ky regjistër kërkon. Kjo është konkretisht kërkesa që ne kemi, që ky regjistër të jetë publik. Kështu që nëse 20.000 firma do të mblidhen, që besoj se deri në 30 tetor mund ta bëjmë
këtë gjë nëse do jetë dashamirësia të gjithë qytetarëve që të firmosin, do ta kemi këtë regjistër publik. Sepse kjo është kërkesa kryesore që ne kemi me nismën. Dhe po flisnim pak dhe për autoritetet, për të ngacmuar pak dhe aty Kola Blendi. Ju ndërkohë, sot data është 27, sa firma keni mbledhur deri tani? Atëherë, neve numrat nuk i kemi shumë të sakta, por diku tek pak më shumë se gjysma, pasi kemi shpërndar formular dhe në për vendet, dhe më thënë qytetet të tjera, dhe nuk i kemi mbledhur të gjitha. Keni shëtitur në disa qytetet të Shqipërisë? Jo ne personalisht, po kemi dërguar formular, dhe kemi formulari, disa persona, po. Vullnetarë më sakt, janë të shpërndar në disa qytetet të vëndit, janë dhe disa organizatat të cilat janë bashkuar pasi është marrë nisma dhe që po na ndihmojnë me pjesën e formularëve, edhe gjejmë rastin të falenderojmë të gjithë që na janë bashkuar sepse çdo firmë vlen në këtë rast, edhe shpresojmë shumë që të gjithë që po na ndjekin tani të adresohen në qytetet ku ndodhen ose në kryeqytet, edhe të bashkohen tek pika që të firmosen. Sepse Blendi, diku qëndron problemi, vajzat po më shpjegonin pak më herët, sepse duke qenë sot data është 27, afati paktën ato janë regjistruar në KQZ për të mbledhur firma deri në datën 30 tetor. Por deri më tani janë mbledhur pak a shumë gjysmat e firmave, pra ato kërkojnë 20.000 firma me të drejtë, deri tani janë mbledhur vetëm gjysmat, kështu që ideja është që kërkojnë nga autoritetet, në këtë rast nga KQZ-ja, që ta shtyp pak sa afatin, sepse duan që t'u japin pak më tepër kohë në mënyrë që të mbledhin firmat e nevojshme. Pra, si thua, është një lloj apeli që u bëhet pikërisht me që ti pyete për autoritetet, për t'i ndihmuar që këtë nisëm ta merë realitet. Shiko, Aulona dhe Gjesi të Anxhit në studio, mendoj që autoritetet do duhet ishte dakord me këtë. Kjo është një çështje shumë e mirë, gjithë e kuptojnë. Në pra, kjo nuk është një garë që e bëm dot apo se bëm dot deri në datën 30 tetor, sepse 31 tetor, ka datë 1 nëntor, e kështu me radhë. Pra, kjo është një çështje që duhet çuar deri në fund, nëse vullneti ekziston, nga strukturë shoqëria është dakord, pra që ky regjistër të krijohet, ky regjistër të bëhet publik, ato që KQZ-ja do ta kishte patjetër. Do hapite se KQZ-ja mos kishte vullnetin e mirë për ta shtyrë këtë pak shumë kohë. Dhe gjithashtu kemi vajzat e këtë temë në ekran, të bëjmë apel edhe atyre që na dëgjojnë, mua, ty, etjerëve, etjerëve, që të gjejnë një mënyrë pra për të shkuar në këto pikat edhe për ta hedhur firmën për të qenë në mbështetjet të kurë. Do doja dija për shkakun se ku janë në Tiranë, se kemi disa pika. Pra ku janë në Tiranë dhe natyrisht edhe në qytetet e tjera ku mund t'ju gjejnë, pra sepse shfrytëzojmë nga rasti, le të informojmë pak dhe teleshikuesit që mbase duke na ndjekur tani duan ta firmosin këtë nisëm. Po, pikat kryesore janë tek pedonalia e Tiranës, tek kullat Binjake përballë piramidës, tek TBU-ja, kemi tek digat e liçenit, tek FGH-ja. Edhe pastaj kemi, domethënë, kemi dhe sendat e tjera që lëvizin në Tiranë, vende ku ka më shumë persona. Shumë mirë, ju e keni marrë edhe ndërkohë këtu me po, vete, unë dua ta firmos, shfrytëzoj edhe rastin, isha jam sigurt që te Blendi po të ishte këtu do ta kishte bërë, me siguri do ketë hapësirën kur të dali nga izolimi për ta bërë këtë gjë. Do ta firmosim me siguri të shumë të tjerë këtu tek ne dhe jemi si të thuash me dëshirën e madhe që të arrim pikërisht pra 20.000 firmat. Pra po bëj dhe shpejt edhe firmën, ndërkohë plotësohet edhe të tjerat. Vajza, vërtet faleminderit. Unë shpresoj që të kemi shfrytzuar sado pak. Vërtet për gëzimet më të mira për iniciativat që merrni, sepse i çoni ato deri në fund, paktën këtë kemi parë edhe në të tjera që keni ndërmarr. Kështu që forca, shpresoj që t'i arrini qëllimin tuaj dhe vërtet besoj që do t'i vini në ndihmë edhe qytetarët i keni me vete, ne kemi hedhur dhe në Facebook-un e Adysenën pikërisht këtë pyetje dhe kemi parë që reagimet kanë qenë të gjitha pozitive, pra të tërë dëshirojnë që të ketë një regjistër të këtyre personave në mënyrë për të ruajtur familjet e tyre, për të ruajtur edhe fëmijët e tyre. Pastaj shumë faleminderit. Faleminderit që ishit me ne. Mirë, ne do të shkojmë tani tek këmbimi valutor Blend dhe më pas do të jemi me Julin, bëju gati sepse është ajo temë që e kemi shumë për zemër që gjithë për të folur për shqiptarët që priten të kthehen nga Siria, pra për të riadësuar në Shqipëri.